Në Shiro kemi njësor punimet uh, për rekonstruksionin e rrugës Anes Kolici. është një projekt në vazhdimësi i bashkisë Shkoder, i cili financohet tërsisht nga të ardhurat e banorve tanë. Tan. Uh, punimet kanë njësor prej pak ditësh, bëjmë të mundur rikualifikimin urban të një rrugë e dhe historike, jo vetëm të Sheroks, por dhe të të gjithë shkodrës, ma një e mëndë malë, por mbi të gjitha do të shërbej uh, asaj që është shumë rëndësishme jetës njerëzve. Uh, Rikualifikimi të gjithë zonës, uh, është i rëndësishëm për teritorin, sepse pajiset me trotuare, me kullimin e ujrave që janë që vinë nga të dhe dardhen uh, në poshtë, në, posht, në qenër të shirokës, dhe një kosisht, të gjithë shtesat asfaltika dhe nërëqimin në rëgorë. Bëjmë të mundur që të punojmë uh, me rritëm, sepse përshka këtë pandemisë janë zhvendosur uh, afatet e kryerjes së punimeve, Shumë rëndësishme është që kë investim do të pasohet për me financime që ne parashikojmë që të alokojmë për vazhdimësin e plocimit të unazës që vëjon në fund të kësaj rrugë dhe që bashkohet pra që nga gjamija dhe bashkohet me pjesën tjetër që ne kemi realizuar vitin tjetër. Do të vjojmë të investojmë në Shirok si njëndër destinacionet kresore të shkodrës, destinacion turistik, por me të gjitha edhe një uh, lagje rancishme që nuk kishtë asgjitë njarë me të që mund të quhe zonë urbane e qytetit. Rikualifikimi i sheshit të Shirokës, financime që po realizojmë me Berç, që janë në proces. Rruga që lidh Shirokën me Zogën dhe me pikën kufitare. Gjithë pjesa panoramike që do të financot nga barën ka Europiane për zhvidhim. Dhe i bashkohemi për sëri me financime tona, do të akthejnë shiroka në njëndër destinacionet më të bukrat në Shqipëri. Në fakt, bukurina ka dhe në zote, ne kemi dhe tyren që ta mirmajmë, kemi dhe tyren që ta investojmë, për të shërbyar njerëzve, por një kosisht, të gjithë vizitorve që vinë të vizitojnë shkodrën.